Takojmë sërish së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Shtyhet për në 9 dhjetori fillimi mësimit në Durrës, Tiranë, Kurbin dhe Vorë, sipas ministres së arsimit shumë shkolla janë ende në proces verifikimi. ABC News sill rastin e shkollës Emin Duraku në Tiranë, së cilës nga tërmeti i 26 nëntorit ju shkëput shtesa e rindërtuar nga bashkia 3 vite më parë. Zëvendës kryeministri Braça kërkoi verifikim për të gjithë shtesat e bëra në pallate pas viteve 90 për të identifikuar përgjegjësit e dëmtimeve nga tërmeti. Braça drejtoi sot mbledhjen e qeverisë pasi kryeministri ndodhet në Londër. Në Manë të Durrësit disa banor po riparojnë vetë dëmet duke vendosur hekura mbajtës në vend të kolonave të dëmtuara. Pronari një vile 3 kaçe në Durrës i kishte kërkuar Vangjush Dakos të mos lejonte ndërtimin e një shumëkaçi pranë banesës së tij pas kërcënimit nga Dako, qytetari heshti. Por pallati u shkatrua nga tërmeti i 26 nëntorit. Ndërsa deputeti socialist Adria Bazi po restauron personalisht hotelin në pronësi të tij në Durrës, duke prishur provat për prokurorinë. Ministri i Brendshëm u kërkon sërish banorëve të 12 kaçet në Lezhë të hyjnë në shtëpi, por ata i kërkojnë certifikimin me dokument për sigurinë e ndërtesës. Leshaj u përfshi në një debat edhe me një banor të Fush Mamurasit. Pas ankesës se asnjë ekspert nuk i ka parë shtëpinë e dëmtuar, ministri mori përsipër të inspektonte vetë kushtet e banesës. Bashkëshortja e Sajmir Grekut që humbi jetën me prindrit e tij nga rrëzimi i pallatit në Thuman apelon për ndihmë. Ajo shpreh të zhgënjur pasi asnjë autoritet nuk e ka kontaktuar pas kësaj tragjedie. Klotilda po qëndron me vajzën e vogël tek familjarët e saj në Dibër, pasi banesa i është shkatruar. E nisim këtë edicion me një lidhje të drejtë për drejtë me lagjen 18 të qytetit të Durrësit. Ndodhet atje gazetari ynë Andi Qosja me disa banor. Po Andi. Përshëndetje Mirel, ndodhemi në lagjen 18, konkretisht në rrugën Mujo Ulqinaku, ku kjo familje tashmë ka mbetur përjashta, pasi vetëm 2 ditë më parë ikëm atë i shembi një banesë prej 3 katësh dhe aktualisht ende nuk ka një zgjidhje për këtë familje. Pranë meje ndodhet Lukan Nauni, i cili gjithashtu apelon për ndihmë lidhur me një banesë që do të ishte minimumi në këtë kohë të ftohtë. Lukan, pse jeni ende jashtë? Ja, tani po presim që të vjerë dikush të që na ndihmojë. Kemi ngelur këtu jashtë, s'kemi kurrim, po presim, pas s'vjen njëri që të ndihmojë. Na ja kurrim, jetojmë këtu brenda. Kemi edhe pleqë këtu që jenë, si të bëjmë me pleqë, edhe plako është në zemrën. Mirë, unë jetoj këtu te makina. Ka makinën këtu jashtë. Sa po ke që jeton këtu makinë? O bërë deri ditë që ka marrë që ka rënë tërmet të ri këtu te makina. Fle këtu jashtë. Që ma ka dhënë, se ka mas makinën time, që ma kanë dhënë të që jetoj këtu mrena, se s'kam kurrima. Plaku rrin këtu brenda, kjo banesë këtu që edhe kullon rrjedh ujë brenda. Lukan, thatë pak më herët që prisni një banesë, pse ka vonuar? Ja, tani e presim, nuk e di tani, na kanë thonë që prit, po tani nuk e di sa të zgjas. Akomoduar siç janë pozicionuar shumë persona të tjerë nëpër hotele, nëpër resorte ndryshme. Po nuk e di, unë tani po pres, shumë veta tani janë strehuar, ne kemi ngelur këtu tani, s'po s'vjen njëri në më thonë që kemi ngel, s'kemi as njëri që ta ndihmoj. Pse vjoni të qëndroni ende jashtë? S'njof njëri, s'na ndihmoj njëri, po s'njoftë njëri sot me këtë ditë, nuk të zjat kush dorë me të ndihmu. Këtu ku jetoni, çfarë është kjo si godinç? Parukëri që ka pas motra, po ajo ça bjen lart nga qielli e ke mrena. Edhe mrena është një shtyllë që e ka vu plaku se kemi frikë se na zë poshtë, nga që rrjedh ka zonë myk. Edhe i ka voni shtyllë me majt, po edhe ajo frikshme është. Aktualisht sa veta qëndroni brenda në këtë parukëri të improvizuar? Tani për tani 3 jemi. Plakën e përzuna fare se ajo është me ftofje, me tensione ku dëgjon është e dramatizuar, e kam përzon se s'kam ku ta maj këtu. Mirel, do doja vetëm pak çaste të hyshim brenda për të parë. Kuptoj. Dhe për ta zotëri, si jeni? Nga ABC News jemi. Kemi probleme me videon. Më kapi,
Kemi probleme me videon. Andi në qofse më dëgjon dil për të bërë lidhjen isha me Andi qofse në lagjen 18 të Durrësit ka një situatë, ka qenë IKMT-ja që ju ka shëmbur ndërtesën si një objekt të dëmtuar nga tërmeti, por këta njerëz kanë mbetur në qiell të hapur, për momentin janë sistemuar në një parukeri të improvizuar, është një familje e tërë me një person të moshuar të sëmur, duket se nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër, megjithatë shpresojmë që të gjendet një zgjidhje sidomos në këto ditë ku temperaturat po ulen nga dita në ditë, jemi në zemër të dimrit, mos harrojmë që është data 4 dhjetor. Mirë, ne do të kalojmë në një tjetër zhvillim. 5.514 shtëpi janë dëmtuar nga tërmeti, ndër të cilat mbi 3.800 janë në Durrës, por procesi verifikimit të dëmeve duket se po ecën ngadalë. Sipas të dhënave të pasdites, nga zyra operacionale menaxhimit pasojave të tërmetit, në qarkun e Durrësit janë inspektuar nga grupet e ekspertëve vetëm 541 objekte. Zyra operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore ka bërë bilancin e inspektimeve të kryera deri në orën 18:30 në qarqet më të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Në emër të zyrës operacionale, zëvendësministri Arovena Voda tha se sipas të dhënave të përpunuara deri në orën 18:30 të kësaj të mërkure, rezulton se janë banesat të pabanueshme në Bashkinë Durrës janë 270, Bashkia Krujë 748 dhe Bashkia Shijak 717. Sa i përket banesave për të prishur, në Bashkinë Durrës janë 34, Bashkinë Krujë 8 dhe Bashkia Shijak 228. Ndërkohë sa i përket objekteve që janë prishur, 17 janë në Bashkinë Durrës dhe 10 në zonën e Thumanës. Ndërsa në mesditë, zyra operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore solli këtë panoram për shtëpitë e shembura dhe ato të dëmtuara në disa qarqe në vend. Kështu 1183 shtëpi të shembura, nga të cilat në Durrës 1050, në Tiranë 131 dhe në Dibër 2. 5514 shtëpi të dëmtuara rënd, nga të cilat në Durrës 3838, në Tiranë 1311, në Lezhë 168, në Kukës 150, në Dibër 13 dhe në Elbasan 34. Sa i përket shtëpive të dëmtuara lehtë janë 3569, nga të cilat në Tiranë 3248, në Dibër 73 dhe në Elbasan 248. Sa i përket pallateve të dëmtuara rënd janë 558, nga të cilat në Durrës 461, në Tiranë 35, në Lezhë 56, në Kukës 4, në Dibër 1 dhe në Elbasan 1. Janë dhe 337 pallate të dëmtuara lehtë, nga të cilat në Tiranë 330 dhe në Elbasan 7. Janë dhe 20 pallate të pabanueshme, të cilat janë në Tiranë. 28 shkolla të dëmtuara, nga të cilat në Tiranë 11, Lezhë 5, Kukës 3 dhe në Elbasan 9. Pashtu janë 15 kabina elektrike të dëmtuara në Tiranë, 146 biznese të dëmtuara por në kryeqytet, si dhe 2 qendra shëndetësore të dëmtuara, nga të cilat një në Tiranë dhe një në Kukës. Zyra operacionale bëri të ditur se janë 3975 qytetarë gjithsej të akomoduar në strukturat hoteliere për qarqet Lezhë dhe Durrës. Në Lezhë janë akomoduar në 3 hotele 1306 qytetarë, ndërsa në Durrës në 13 hotele janë akomoduar 2669 qytetarë. Zyra operacionale njofton se vijon në teren inspektimit të gjitha dëmeve në ndërtesat nga 55 ekspertë ndërkombëtar nga Greqia, Turqia, SBA, BE, Zvicra, Maqedonia e Veriut dhe Franca, që u janë bashkuar 74 ekspertëve shqiptar, e prej kësaj të mërkure i janë bashkuar dhe 30 inxhinier nga Kosova, duke e çuar numrin në gjithsej 159. Dëmtimeve serioze nuk u kanë shpëtuar as pallatet e ndërtuara 5 vitet e fundit. ABC News ju sjell revoltën e banorëve të një pallati të tillë në Durrës, të cilët kanë humbur gjithçka nga investimi prej mijëra eurosh, edhe pse apartamentet i kanë blerë të legalizuara dhe me hipotekë. Nëse në Durrës të shohin me një kamerë në dorë, janë të shumt ata që këmbgulin të marrin pranë banesave të tyre. Kur këtë banorë të zonës së plazhit na thanë se pallati i tyre ishte shkatëruar, nuk i besuam, duke e parë atë nga jashtë. Por sa po nisëm të ngjisim shkallët, mendimi ndryshon. Kjo është dhoma e gjumit e një familjeje. Të zotët kanë vendosur këto kompensata me shpresën për të penguar grabitësit.
Pallati nuk ka dëme në strukturë, por muret prej tulle janë në tokë. Unë po ju flas nga korridori i këtij pallati, por kamera është brenda një shtëpie. Ky pallat i ndërtuar jo më shumë se 5 vjet më parë është thërmuar nga të gjitha kolonat dhe muret mbajtëse. Banorët kanë hyrë brenda saj për të marrë çfarë ka shpëtuar, ndërkohë që shprehin shqetësim se asnjë autoritet nuk ju ka dhënë një përgjigje nëse ky pallat është ose jo i banueshëm dhe pse kanë kaluar 8 ditë nga shkundja e 26 nëntorit. Pa të divanin këtu, gosë, sa ka qaj quni aty, o ngrejtë se ka desh zoti me erujt, e në ka hikose me vrap. Këshku këquni moment ka ra muni. Do më tregosh kur e ke blerë shtëpinë e kujt e ke blerë? Unë e kam blerë ti bruqit SPK. Çfarë viti? Kësaj firmët. 4 vjet ka, 5 vjet sa ka, sa i bie. Po do të sa lekë ke blerë të apartamentin? 38.000 euro. Dishe gjo sa i kam marrë për krash, se këshin humat qëta gjo, vetëm si kot mi fergën. Ku janë strahuar këtë ditë? I kam qu ke vjerri, më shek. Se ku ti qoshë me 2 kilometë veqil, në qadrët. Ju ka ardhur dikush nga bashkia t'ju shoh? Asnjë s'ka ardhur, asnjë. Po të ardhë një njeri? Absolutisht asnjë. Pra këtu jashtë nuk kanë një shërit sigurie që thotë mos. Jo, absolutisht. Absolutisht. Një polici, një gjë, po hina këtu siç kemi sot, po s'ke besim. Se e tërmet ne ikim prap tu. Kam shku 3 herë ke prefektura. Do të ketë një polici. Kam shku 3 herë ke prefektura, bona kërkesë. I grumullum 10-12 burra, shku me tje, as njës në e vari. Të gjithë po largojnë gjithë shka ju ka shpëtuar. Teksa shprehin revoltën se firma e ndërtimit ka mbyllur zyrën e shitjeve që kishte patur në katin e parë dhe nuk ju jep asnjë përgjigje, pavarësisht ankesave të tyre prej 9 ditësh. Ndërkohë banorët e një pallati 9 katësh në Durrës denoncojnë indiferencën e autoriteteve shtetërore duke u shprehur se askush nuk është paraqitur për të bërë konstatimin e dëmeve. Ata thonë prej ABC News se kanë mbetur të dëmtuar që nga tërmeti i 21 shtatorit dhe dëmet i kanë riparuar vetë. 15 familje banojnë në këtë pallat 9 katësh në lagjen 13 të Durrësit, i cili është dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Banorët tregojnë për ABC News se edhe pse kanë kaluar 8 ditë nga dita kur vendi u godit nga lëkundjet sismike prej 6.4 të shkallës Richter, asnjë inxhinier apo grup ekspertësh nuk ka vajtur për të bërë akt konstatimin e dëmeve të banesave të tyre. Deri në sot që po flasim në këta momente, njeri nuk ka ardhur. Faleminderit për ju, gazetarët që vini na interesoni për ne, se për ndryshe do të kishim marru. Duhet të them që, si që shifni dhe vetë, situata është e keqe. Shumë e rëndë, në asnjë mënyrë nuk jetohet në këtë gjendje që është katandis shtëpia ime. Jo vetëm e imja, komplet si pallat. Përveç gazetarëve deri tani asnjë. Nuk ka ardhur asnjë inxhinier specialist? Asnjë fare. Që nuk ka ardhur njeri këtu për momentin. Po presim akoma, ne vim çdo ditë, vim që të ruajmë pronën, kemi vënë dhe një drytë e dera sepse kemi frikë sepse natën nuk kërim këtu në për hotele. Këtë shiritin kush e ka vënë? Nuk kam informacion. Më kanë thënë komshit që ka ardhur policia bashkisë edhe ka vënë një shirit. Banorët kanë treguar se pallati ka pasur plasaritje që nga tërmeti 21 shtatorit, por ishin detyruar të riparonin vetë. Tërmeti 21 shtatorit, si pa sa di unë, njeri nuk erdhe me na pa. Unë fillova të riparoj defektet e 21 shtatorit. Ditën që riparova, mas 2 muajsh që riparova defektin e 21 shtatorit, psova tërmetin e dytë. Ajo pjesa aty ka qenë që nga 21 shtatori, ajo dëmtimi aty. Plus, ajo pjesa po, që është dëmtim, dhe ka pasur dhe krisje të brendshme, siç tha dhe komshiu, nuk është marrë masa fare. Apartamentet e tyre janë shkatruar me çarje dhe rënje të mureve. Këta banorë nuk i ka penguar as paniku i pas lëkundjeve sismike, që të futen në banesat e tyre dhe të nxjerrin ato pak gjëra që kanë mbetur pa u shkatruar. Tërmeti të ra, unë të nxjerr plaçkat e mia e orendit e mia të shtëpisë. Kam rreziku jetën. Unë i kam të çmontu pensionerët, 2 krevat për fëmijët. Kush e gjithë tjetër? Me marrë me shpëtu që më shpëton. Pavarësisht se janë akomoduar në hotel, banorët qëndrojnë poshtë pallatit të tyre me shpresën se do të jetë i riparueshëm,
dhe nuk do të kthehet në gërmadh. Në munges të inspektorëve për vlerësimin e objekteve të dëmtuara, banorët e Mansës në Durrës kanë filluar të riparojnë vetë dëmet e tërmetit. Grupi Edicioni ishte në këtë zonë ku shtëpia e familjes Djaloshi ka pësuar dëmtime të shumta dhe në pritje të grupeve të inspektimit ka vendosur hekura mbajtës në vend të kolonave të betonit. Inspektimi i objekteve të dëmtuara në Durrës ka nisur, por banorët e rrethinave të saj janë ende në pritje të ekspertëve për të mësuar fatin që do të kenë shtëpitë e tyre. Kur java pas lëkundjeve të forta të tërmetit u mbyll, banorët e Manzës e humbën shpresën se dikush do t'i trokas në derë për t'i vlerësuar dëmin që objekti i tyre ka marrë, ndaj dhe filluan t'i restaurojnë vetë ndërtesat. Kemi marrë vetë një inxhinier me kështu privat, se bashkia s'na ka harë fare, shtëpia jonë rrezikon shembjen, ne kemi dalë siç kanë dalë gjithë njerëzit. U bë një javë dhe s'kan arë fare. Këto i kemi vendosur vetë, burri ka shku i ka blerë këto, thjesht për të mbajt, pas jemi konsultuar me inxhinierin, thjesht për të na mbajt ndërtesën. Në vend të kolonave të betonit, hekurat po mbajnë 3 katet e këtij objekti, ndërkohë që inxhinieri kontaktuar nga familja e Elmirës, ndërtesën e ka cilësuar të pabanueshme. Shikon që gjendja është kjo që janë shtyllat kryesore të shtëpisë. Kjo edhe të katra janë të dëmtuara. Dhe shifet vetë, besoj s'ka nevojë, këtë mund ta shoh çdo lloj njeriu. E që inxhinieri ka bërë konstatime dhe ka thonë për momentin lëreni shtëpinë. Ne kemi lënë. Gjithmonë inxhinieri privat, bashkia nuk ka sjell inxhinier. Elmira kërkon të di nëse objekti që ende ngjitet çdo ditë do të vlerësohet i banueshëm ose jo nga ekspertët. Sidomos konstatimi ndërtesave, zbën, futi shiritin. Se ne mund vim, unë jam vetë që rrezikoj jetën çdo sekond që vi këtu. Se fëmijët e mi do ushqehen. 7 ditë sa u bë tërmeti, unë çdo ditë futem lart, marr ushqime. Punën si mësuese ka vendosur ta braktisë për disa ditë dhe t'i dedikohet 3 fëmijëve të saj, të cilët bashkë me frikën dhe përjetimet e tërmetit, janë në ankth edhe mbi fatin që do të ketë ndërtesa ku deri dje ata jetonin. Jo, nuk kam qenë punë, kam kontaktuar me drejtorin e shkollës dhe ai më ka thonë që shtëpia jote është dëmtuar, ti do i qëndrosh pranë fëmijëve. Prej disa ditësh, grupet e inspektimit po vlerësojnë dëmet që tërmeti 26 nëntorit lanë objektet e dëmtuara. Nga konstatimet e bëra në terren, qindra objekte janë vlerësuar si të pabanueshme, ndërkohë që për 10 të tjera është marrë vendimi për t'i prishur. Pasi debatoi ditën e martë me banorët e një pallati 12 katësh në Lezhë, ministri i Brendshëm Sandor Lesha ju kërkoi sërish sot pasdite këtyre banorëve të hyjnë nëpër apartamente pasi pallati i tyre është i sigurt. Sa i thonë shumë zhurmë për asgjë. Të jenë këto fjalë një mënyrë për të justifikuar debatin e së martës në Lezhë. Gjithsesi, ministri as sot nuk shpëtoi nga ajo që ai quan zhurmë, por në fakt është kërkesë për të dhënë llogari. Ai deri më sot është sjellë si ekspert dhe ju dha garanci banorëve të pallatit 12 katësh në Lezhë se pallati i tyre është i banueshëm. Pasditën e së mërkurës ai u rishfaq në Lezhë dhe dha siguri sërish. Në harkun e 24 orëve janë bërë 2 ekspertiza, një nga ekspert shqiptar dhe një nga ekspert izraelit, dhe konkluzioni është i njëjtë, pallati nuk ka asnjë problem me sigurinë e tij. Dhe me këtë rast duhet i ftoj gjithë banorët e pallatit që të kthehen në shtëpitë e tyre. Problemet janë jetiu, janë në Laç, janë në Durrës, janë në Tuman e tjera. Banorët që kanë frikë për jetën e tyre nuk e lënë të qetë dhe i kërkuan Leshajt një dokument që vërteton fjalët e tij. Po si më vetëm me fjalë kështu, zoti ministër, ma që ne shkruar as kërkon, me proces verbal me thirrje ju banoj 140 familje. Më pas, ministrit ju kërkua të kërkoj falje për sjelljen e tij, por përgjigjja ishte arrogante. Në radhë parë ju do t'i kërkoni falje popullit Lezhës për fyrjen dhe arrogancën që i bërë atje. Jo, unë jam në shtetin qytetarëve, banoj këtu, unë jam Lindita Metalina, banoj në lagjën Bestia, unë jam këtu për të mbështetur qytetarëve. Gjithashtu, ministri i Brendshëm ka debatuar edhe në fushë Mamuras me banorë që presin ekspertimin e banesave. Një prej tyre kërkoi llogari ministrit për këtë situatë, por edhe pse nuk është ekspert, zoti Lesha i kërkoi ta inspektojë vetë shtëpinë e dëmtuar. Ki dhe asnjë lloj fare as qytetarës bashkisë as kërkuar. Kjo është vonë shumë vonë.
Sa jo s'ka faj, se po nuk ajo, po si tha ty, nuk ka ku me ardhe, nuk. Unë e një banori fshati. E du ta dim, për shemë, a jetohet, apo si jetohet. Pas banorëve të Lezhës edhe këta të fushmamurasit kanë debatuar me ministrin Sander Leshaj. Shumë nga ta ankohen se asnjë grup inspektimi nuk ka shkuar për ambanesës të tyre dhe kanë frikë këtyn brenda. Leshaj u jep këtë përgjigje. Preku vetë. Po normal se me qenë ku e ke shpi? Ati poshtë. Do të vita shumë. Po. Na me ke shpi do të vita shumë. Në këtë zonë ka ende banorë që nuk kanë asnjë çadër për t'u strehuar. E më herët ata kanë debatuar dhe me kryetaren e Bashkisë të Kurbinit, Majlinda Cata. Një nga banorët i ka kujtuar dhe përkatësim politike. Nuk ke për t'i për shtëpi vlla. Vlla, nuk ke për t'i për shtëpi. Nuk ke për t'i për me rujt jetën e sigurinë e jetës fëmijëve tonë edhe të familjarëve tonë duhet të jemi jashtë. Sot mos dini asmi me ashtu se janë çadra duhet pak teknik me ngrej. Edhe ushtria ka ardhur është, besoj këtu i keni paqë, janë këtu në territorin tuaj. Janë të ngrejt ato se s'di kush më ngrejt çadra. Takon një çadër që kam marrë dhe kam kërkuar. Patjetër më kërkesa, lutem. Unë si socialist 93. As edhe një lloj dime. Nuk e kam marrë. Unë jam shqiptar apo demokrat, lutem. Tërmeti na ka rënë gjithë. Unë jam socialist apo jam. Zoti nuk na ka dhënë. Zoti s'na ka dhënë me parti. Banorët që janë pjesë e Bashkisë Kurbin kanë shfaqur më shumë ankesa se të tjerët. Shumë nga ta nuk kanë as çadra, ose ato që dërgohen nuk janë të mjaftueshme. Gjithashtu ata kanë dhe mungesa të ndihmave ushqimore. Në kohën kur ekipet e ekspertëve vlerësonin dëmet e tërmetit në terren, deputeti socialist Sadri Abazi ka vendosur të restaurojë personalisht hotelin e tij pranë pistës Iliria në Durrës. Këtë denoncime bën ish deputeti demokrat Luciano Boçi, i cili vë në dukje prokurorisë dhe kryeministrit se Abazi po prish provat që organi akuzës duhet të mblidhte në terren për cilësinë e punimeve të tij. Kryeministri Rama ishte i prerë në ultimatumin e tij drejtuar ndërtuesve. Riparoni dëmet në mënyrë të menjëhershme ose do të shkoni pas hekurave. Partia Demokratike prej 2 ditësh ka denoncuar një prej ndërtesave të cilat sipas demokratëve është në pronësi të deputetit socialist Sadri Abazi. Ish deputeti demokrat Luciano Boçi denoncoi rastin në Hotel Horizont në pronësi të Sadri Abazit, që sipas tij është përgjegjës për ndërtimet abuzive në Bregdet. Duket qartë që ndërtimi është abuziv, aq më tepër nga dëshmitë e banorëve, ndërtesa në fjalë ka qenë edhe me 2 kate tjera, duket qartë edhe prishja që është bërë lart dhe me shpejtësi zoti Abazi ka vepruar me qëllim që mos jetë pjesë atyre dosjeve që ka sekuestruar prokuroria në lidhje me lejet e ndërtimit që janë dhënë përgjatë 10 viteve të fundit. Mëngjesi të mërkurës si gjeti herët në punë këta punëtor që po riparojnë dëmet në hotelin e deputetit socialist. Veprim që sipas demokratëve ka për synim final prishjen e provave që prokuroria duhet konstatonte në terren. Prokuroria duhet patjetër sekuestronte të gjitha provat. Kjo është prishje e qartë e provave, siç jetë qartë edhe ndërtesë. Ai sa kemi marrë informacion, është vendosur dhe rrjeta antisizmike, e cila duhet verifikuar nëse gjendet në gjithë pjesën edhe të ndërtesës. Këto janë masa që vetë zoti Abazi i ka përkujdesur dhe i ka monitoruar përderisa ishte dje këtu. Aksionin e nisur nga kryeministri Rama për verifikimin e lejeve ndërtimore, demokratët e shohin të destinuar të dështojë, duke kujtuar se në pranga duhet të shkonte i pari ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako. Ai që duhet marrë përgjegjësi dhe duhet futet në burg, i pari duhet jetë ish kryetari i bashkisë që ka dhënë lejen abuzive, dhe i dyti duhet jetë ndërtuesi në termin që përdorim shpesh oligark, sepse ka një fuzion midis politikës dhe interesave ekonomike të pista, i cili ka bërë një ndërtim që nuk i ka rezistuar tërmetit. Teksa në hotelin e tij vijonte puna për restaurimin e dëmeve, deputeti socialist Abazi ka vijuar punën i qetë, duke konstatuar objekte që pësuan dëme nga tërmeti 26 nëntorit në Durrës. ABC News ju sjell historinë e një qytetari në Durrës, pronar i një vile 3 kaça. Ai thotë se i kishte kërkuar Vangjush Dakos të mos lejonte ndërtimin e një shumëkaçi pranë banesës së tij. Pas kërcënimit nga kryetari i bashkisë, qytetari ka heshtur, por pallati u shkatrua nga tërmeti i 26 nëntorit. Tërmeti i 26 nëntorit ka nxjerrë në pa mënyrën abuzive se si janë dhënë lejet e ndërtimit në Durrës gjatë këtyre viteve.
Në vitin 1997, ky zotëri ndërtoi shtëpinë e tij private disa metra larg rrugës kryesore, por 7 vite më parë, pranë godinës së tij u vendos një tabelë për ndërtimin e një pallati 8 katësh. Kur vendosi të denoncoj distancën e afërt të objektit që po ndërtohej me banesën e tij private, ai deklaron se ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako e ka kërcënuar dhe paralemëruar se nëse nuk do të heshte, do të përfundonte në burg. Mu më ka thënë, be fol, po fole, ku ta gjojnë, me që u s'pe gjojnë sot që është për ta hek. Kretari bashkisë, pra, thote 2 hekrat, jo se fol, i kam shku 7 herë me taku, dildi nga dere mrapme. Kur tërmeti këtij nëntori e lëkundi Durrësin, pallati që ngrihej ngjitur me shtëpinë e tij pësoi dëme të konsiderueshme dhe ju vendos qiriti si pabanueshëm. Dhe banorëve ju kërkua të braktisnin objektin pasi kishte rrezik të shembej, por krahas pallatit, urdhri për të dalë nga banesa ju dha dhe pronarit të vilës 3 katëshe. Vlihet me frikë, duhet majtë distanca, ta s'ke kanë majtë. Kur kam thënë unë atëherë, ka thënë po shoh se që e ma djeke, edhe së më ka leju kërkush me foli laf, më kanë shemi këtë muri këtu, me zore kam ba, edhe dikush ka thënë nuk, po të mimova ty, shkoj më hiqen për i pune. Prej më shumë se një javë, pronarët e banesës private janë duke u konfliktuar me ndërtuesit, duke kujtuar dhe historikun që ndoqi ndërtimi i pallatit. Çka përgëri? Ora do të jem prapë. Do ikësh ti përgëri. Ti do marrësh misiun. Ti do ikësh përgëri. Ti do marrësh misiun. Ora, e baju për si, çka çuaj ti? Ora, ne se do se nuk kam për të folë. Do marrësh përgjegjësi ligjore. Do ty si. Do marrësh përgjegjësi ligjore. Ora, i parë jam them prap, ai pallat mos rri 13 kat. Ne do marrësh përgjegjësi ligjore. Pavarësisht se objekti është shpallur i pabanueshëm, qytetarët kanë vendosur të largojnë orëndit e tyre nga ndërtesa gjysmë e rënuar, ndërkohë që ekspertët do të vendosin vulën përfundimtare nëse do të shembin apo jo objektin 11 katësh. Pas një mbledhje sot në Durrës, Ministri Bledi Çuçi që drejton zyrën operacionale për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore pas tërmetit është fiksuar në një kafe me ish-kreun e bashkisë Vangjush Dako në një lokal pranë bashkisë së qytetit të goditur nga tërmeti. Në prani të tyre është dhe drejtuesi i OSHE Sardian Çela, një bashkëpunëtor i ngushtë i Vangjush Dakos. Dako është parë shpesh ditët e fundit brenda dhe në afërsitë bashkisë së Durrësit pas dorëheqjes së Valbona Sakos dhe komandimit të Julien Varfit në krye të saj. Varfi njihet si një person i Dakos në Durrës. 3 ditë më parë, ABC News fiksoi momentin kur Vangjush Dako rifutej në godinën e bashkisë Durrësit pak orë pasi kishte dhënë dorëheqjen Valbona Sako, çka tregon se ai tashmë ka kontroll mbi këtë institucion që e ka drejtuar prej 12 vitesh. Bashkia e Tiranës ka vënë në dispozicion 17 apartamente me banesa sociale që do të dhurohen familjeve të prekura dhe që patën viktima nga tërmeti i 26 nëntorit. Familjet fatkeqe të tërmetit tragjik të 26 nëntorit nuk do të lihen në qiell të hapur. Ata do të kenë alternativa të ndryshme për të vendosur ku do të vijojë jeta e tyre. Në Tiranë janë në dispozicion 17 apartamente, tani në pronësitë e Bashkisë së Tiranës, që mund të jenë zgjedhja e tyre. Nënkryetaria e bashkisë, Anisa Ruseti për ABC News, ka treguar të gjithë alternativat që u vijnë familjeve më të prekura nga tërmeti. Kemi ofruar në mënyrë të menjëhershme 17 apartamente të cilat ndodhen në zonën e Shkozës të banesa sociale. Ato janë apartamente të cilat janë në menaxhim të Bashkisë Tiranë dhe për këtë arsye kanë qenë menjëherë të lira për t'ju dhënë të gjithë familjeve të cilat janë vlerësuar që kanë nevojë për një strehim të menjëhershëm dhe kryesisht janë ato që kanë pasur humbje të jetëve njerëzore brenda familjeve të tyre. Dhurimi i 17 apartamenteve është detyrim që i shkon Bashkisë Tiranë nga qeveria. Nënkryetaria Ruseti tregon çfarë do të ndodhë nëse do të ketë nevojë për më shumë banesa. Vendimarrja ka qenë për 17 pasi kaq ka qenë në dispozicion në momentin që kanë qenë të lira, por kjo nuk do të thotë që të gjitha familjet e tjera nuk do i gjendet një alternativë strehimi afatgjat përpos vendimarrjes që ka pasur qeveria, por edhe nga bashkitë specifike apo nga Bashkia Tiranë. Pra nuk do të thotë që ne kemi në dispozicion vetëm 17 apartamente, por ditë pas dite po përpiqemi të pasurojmë këtë fond të banesave sociale me disa apartamente dhe banesa të tjera ku mund të akomodojmë familjet e prekura nga tragjedia e tërmetit. Strehimi në banesat sociale në Tiranë nuk do të jetë i përkohshëm.
Tek banesat sociale do jetë definitive. Të gjithë familjet që do pranojnë të vinë të akomodohen nga Bashkia Thuman dhe Bashkia Durrës, apo edhe një viktim që ne kemi pasur, familja e viktimës që kemi pasur në Tiranë, në momentin që ato pranojnë të akomodohen të banesat sociale, ajo banesë bëhet e tyre, pra kalon në mënyrë definitive në pronësi të këtyre familjeve. Alternativa që kemi tani për momentin është bonusi i qeras për një vit, që ne kemi marrë vendimin me Këshillit Bashkiak me vlerën e tregut. Bonusi i qeras do jetë për një vit dhe do jetë patjetër e lidhur me strukturën familjare që ka familja aktualisht dhe do jetë në struktura 1+1, 2+1 dhe 3+1. Dhe duke qenë se do sigurojmë për një vit strehimin social të këtyre familjeve, pastaj do jetë një moment i dytë ku qeveria dhe bashkia do marrë vendimarrjen mbi strehimin definitiv të familjeve. Jo të gjitha familjet e kanë të vendosur ku do të strehohen përgjithmonë. Kryetaria e bashkisë qartëson se në rastet që ata nuk do të pranojnë banesat sociale, do të kenë mundësi të tjera për të zgjedhur. Ne deri tani kemi mbyllur 4 apartamentet e para, familjet e para që janë transferuar. Në këtë moment që ne flasim, 2 familje të tjera janë nga Durrësi, të cilat kanë kërkuar që të transferohen te banesat sociale në Tiranë, dhe në vijim të orëve, domethënë gjithë situata është dinamike. Ne në çdo moment kemi familje të cilat kërkojnë strehim në Bashkinë Tiranë. Do duhet kohë, do duhet që ato vetë të vendosin nëse në nivel njerëzor do duan të kenë sërish lidhje me qytetin ku ato kanë përjetuar këtë tragjedi, apo do duan të largohen definitivisht. Dhe ne nuk do donim kurrësi që me dashamirësinë tonë për të ardhur në ndihmë familjeve të bëhemi më shumë të ngulim më shumë këmbë se ç'duhet. Kështu që po përpiqemi që t'i japim kohën e duhur familjeve për një vendimarrje, sekundër ato i gjykojnë që është më e mira për to në këtë moment. Banesa do të mobilohen nga pushteti vendor, ndërkohë që qeveria u ka siguruar familjeve që kanë pasur viktima nga tërmeti trajtim të posaçëm financiar për të gjithë jetën, ndërsa të moshuarve pension të veçantë. Lascia che tutto aspetti. È il momento di dedicarti a te. Tesori d'Oriente, un rituale di bellezza per la naturale cura del corpo e della mente. Tesori d'Oriente, essenze di benessere. Shtyhet për në datën 9 dhjetor rifillimi i mësimit në qarkun Durrës dhe Bashkitë e Tiranës, Kurbinit dhe Vorrës. Ministri i Arsimit Besa Shahini sqaroi situatën për gjendjen e shkollave në qarqet e prekura nga tërmeti, në disa prej cilave vazhdon ende procesi verifikimit. Ishte e pritshme dhe ashtu ndodhi. Shkollat 9 vjeçare dhe të mesme nuk do të hapen në të gjithë qarqet e vendit të goditura nga tërmeti. E pjesa më e madhe e tyre do të mbetet e mbyllur deri në 9 dhjetor. Ky ishte njoftimi i dhënë nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, Besa Shahini. Qarku Durrës, Bashkia Kurbin, Bashkia Vorrë dhe Bashkia Tiranë fillojnë mësimin me datë 9 dhjetor të hënën. Të gjitha bashkitë e tjera fillojnë mësimin nesër me datë 5 dhjetor. Për shkollat publike do bëhen verifikime prapë me datë 7 dhjetor, që ta dim tamam se cilat janë gati për 9 dhjetor, cilat nuk janë gati dhe duhet të zhvendosin nxënësit. Secili mësues sot që flasim ka planin e vet të klasës për mbrojtjen fillestare të nxënësve në rast lëkundjesh, si dhe planin e daljeve emergjente. Më pas titullarja e ministrisë dha një shpjegim më të hollësishëm. Është një shkollë e damtuar në Lezhë, shkolla e Shënkollit. Kemi marrë të gjitha masat për zhvendosjen e nxënësve. Bashkia Rogozhin ka raportuar 2 shkolla të vogla me probleme, të cilat janë sistemuar në shkolla pritse. Bashkia Kams ka një shkollë të raportuar të dëmtuar. Shkolla Sulejman Elezi transferohet tek një shkollë të afërt, Azem Hajdari. Bashkia Kavaj ka 2 shkolla të dëmtuara. Bashkia Tiranë, në fakt janë disa shkolla aty që kanë dalë komplet jashtë funksionit. Nuk ka shkolla të tjera që kanë dëme për t'i nxjerrë komplet jashtë funksionit, por ka mjaftu shumë shkolla që nuk mund të rihapen nesër. Problemi më i madh është për familjet dhe fëmijët e dëmtuar më fort nga tërmeti. Hotelet ku janë strehuar qytetarët, kemi filluar procesin e themelimit të shkollave të përkohshme. Mënyra si do funksionojë kjo është që nëse kemi një grup hotelesh ku kemi një numër më të madh të qytetarëve të strehuar,
në një nga ato që ofron kushtet më të mira, do themelohet një shkollë e përkohshme. Puna ka filluar tani, por këto shkolla do fillojnë të japin mësim me datë 9 dhjetor. Shahini foli dhe për procesin mësimor në shkollat private. Duke shpresuar që shkollat private kanë bërë vetë gjitha vlerësimet me inxhinier që i kanë kontraktuar vetë. Marrë parasysh që jo të gjitha kishin kaluar këtë proces, marrëm përsipër që përmes Institutit Ndërtimit ta bëjmë edhe një riverifikim të dytë. Pa marrë konfirmimin e Institutit të Ndërtimit, kopshtet dhe shkollat private nuk mund të rihapen. Ndaj, ato që kanë marrë konfirmimin mund të hapen edhe sot, sepse ka një tjetër organizim të procesit mësimor. Dyshimet janë që mjaft kopshte private ka rinisur aktivitetin e tyre pa u kontrolluar ndërtesat nga autoritetet shtetërore, diçka që rrezikon fëmijët, ndonse ministria nuk e pohoi diçka të tillë. Shkolla 9 vjeçare Minduraku në Tiranë e rikonstruktuar 3 vite më parë nga bashkia nuk i rezistoi tërmetit të 26 nëntorit. Specialistët e Institutit të Ndërtimit kanë konstatuar dëmtime në strukturë dhe kanë rekomanduar ndërprerje të mësimit deri në realizimin e ndërhyrjeve përforcuese. Dyert e shkollës 9 vjeçare Minduraku në Tiranë duket se do të qëndrojnë gjatë të mbyllura për nxënësit e saj. Tërmeti i 26 nëntorit e ka dëmtuar rënd. Ne nuk na u lejua të shohim nga afër atë që kanë shkaktuar lëkundjet e tokës, por problemet i mësuam nga akt konstatimi i Institutit të Ndërtimit. Instituti i Ndërtimit ka konstatuar se kjo shkollë ka pësuar dëmtime në strukturë, ndërkohë ka sugjeruar ndërprerjen e aktivitetit mësimor deri në realizimin e përforcimeve të nevojshme. Shkolla përbëhet nga 2 godina. Njëra është rindërtuar nga Bashkia e Tiranës në vitin 2006 dhe tjetra në vitin 2016. Godinat, sipas Institutit të Ndërtimit, janë shkëputur nga njëra tjetra. Në akt konstatimin që mban datën 3 dhjetor 2019, firmosur nga drejtori i përgjithshëm i Institutit të Ndërtimit, Agron Hysenliu, gjendja e shkollës përshkruhet. Plasaritje të thella 45 gradë në muret ndarëse. Dëmtimi trau të katit të tretë, shtesë tek 9 vjeçarja. Plasaritje të thella të suvas, shtesë tek 9 vjeçarja. Dëmtimi parapetit në të gjithë godinën. Shkëputje të shtesës nga objekti ekzistues tek cikli ulët. Ndonse ndërtesa e re i shtuar godinës ekzistuese vetëm 3 vite më parë, ajo jo vetëm nuk i rezistoi lëkundjeve të tokës, por specialistët konstatuan dëme të konsiderueshme në të. Për këtë arsye, sugjeruan ndërprerje të mësimit deri në realizimin e përforcimeve të nevojshme. 9 ditë pas tërmetit vdekje prurës, në Durrës ka rinisur jeta. Njerëzit që kanë shtëpit pa dëmtuara janë kthyer, dyqanet janë hapur dhe banorët kërkojnë qetësi pranë bregut të detit. Nën ditë pas ankthit të tërmeteve, Durrësi ka filluar të marrë frymë. Ata që nuk kanë humbur të afërm dhe ata që i kanë shtëpitë e sigurta e kanë lënë panikun mbas krahëve. Deti është një hapësirë për të kërkuar qetësi për të gjitha moshat. Keni filluar normalisht? Po tani do fillojmë, çfarë të bëjmë? Do fillojmë. Dolim të kalim pak mërzin, se u mërzitën dhe këto me frikën e tërmetit. Sa jashtë sa brenda, çfarë të bëjmë? Normalisht të vazhdojmë, prapë së prapë. Ne kemi shtëpi private për ne. Po, u qetësuam pak, u qetësuam. Ju kthyehet normalisht jetës tuaj? Po. Mo nuk më ka pësuar gjë shtëpia. Besoj se kam kaluar, po deri diku ama. E kalum. Keni dalë me fëmijët i qetësoni? Po, me niprit. Të parat që kanë dalë në rrugë, me shpresën që dikush do të blejë tek ata, janë shitësit ambulant. Po, të bëllë të hequr stresin, më shumë. Sot kur pas ka më pak, më shumë kështë e dije dhe pardije. Të larguarit tek të afërmit, që shtëpit nuk i kanë të dëmtuara, janë kthyer. Them se e kaluam. Jemi të qetë tash, më vos ditë çfarë bën Zoti, po herë për herë jemi të qetë. Pse keni ardhur para institucioneve? Po herët pagu qësuri me shoqërave. Robi duhet të rrugë qëtësin, sepse kjo është diçka që erë nga natyra, nga Zoti. Sa s'mund t'i bosh si diçka jo.
Pa e kalu më shau, shpesë zotit. Vazhdoj jetë normalisht për ju? Vazhdo? Për çfarë keni ardhur? Paguajnë drejtë unë. Në qytet kujtesën të rifreskojnë muret e çara, njerëzit me plaçka në krah, që ende nuk e dinë se ku do të shkojnë dhe sa do ju zgjas kjo peripeci që ju lëkundi jetën në 26 nëntor. Një javë pas tërmetit, familjet e prekura në zonën e kombinatit në kryeqytet ka nisur të largojnë orendit nga banesat e tyre. Një pjesë e tyre janë streuar në çadra, ndërsa të tjerë kanë marrë shtëpi me qera. Banorët kërkojnë zgjidhje emergjente për këtë situatë. Një javë pas goditjes nga tërmeti, banorët e disa pallateve në zonën e kombinatit po largojnë orendit e tyre nga apartamentet e shpallura të pabanueshme. Ata shprehen se deri tani, një pjesë e tyre vazhdojnë të qëndrojnë në çadra dhe askush s'u ka ofruar një streh në këto net të ftohta. Është i pabanueshëm, e kanë nxjerrë pabanueshëm. Jam 9 familjare, 3 fëmijë, burr e grup. Tashti unë jetoj në Bodrum, jena 3 familje. Kam shku ke bashkia, më kanë thonë që nuk ashtu, as banusën e qeras nuk më japin drejtën ta fitoj. Për çfarë arsye? Ku ti çojnë kalamajt? Ja kurrim çadra. Do rrini çadër, po mrapa kur ti që dhe kjo çadra ne do na lajnë qell të hapur, me qera nuk kena takat. Në një hotel, kurse të tjera të kështu. Ku kanë jetu vend? Se kam djali me 2 fëmijë, ku kemi jetu vend? Ama no bir kati pjesë me kemi frikë çat marrësh. Ne rrugëzidhe na kanë thonë për strehim, gjeni shtëpinë ju edhe ne të japim bonus. Ne kemi kërkuar se na ka ardhur fund fare ne që është i pabanueshëm. Fund fare janë zonë gjithë shtëpiat. Edhe ato shtëpia që kanë qenë lart që kemi kërkuar ne, ishin me lagështirë dhe ato ishin në zonë. Ne nuk duam ushqime. Ne duam një vend që të fusim kokën për fëmijët. Kjo moshuar shprehet se fle brenda apartamentit të dëmtuar nga tërmeti, pasi nuk ka ku të strehohet, edhe pse është e sëmur. Urdhë, një. Urdhë. Ja sa ti kam marrë. Me tension, 180, urdhë, kam shku me marrë, mora ilaçet e kesa bronkomponisa sot. Po s'ka me çati marrë. Me çfarë ti marrë? Me çaj jam mbeti 7 në shtëpi. Me çfarë? Ku shkoj? Ku të mbytem? Nuk e di çfarë shteti është ky. Na me të rrugë të madhe, s'kena ku tjetër ma. Një pjesë tjetër e banorëve të kombinatit thonë se për të strehuar me familjet e tyre, kanë marrë apartamente me qira, që e paguajnë me lekët e tyre. Kam gjetë shtëpi me qira. Ne kemi bërë letra djetë, shofim tash çfarë do na thonë. Zgjidhja është për momentin vetëm dilni nga shtëpit. Dilni nga shtëpit, gjeni ku doni, strehoni, normalisht thonë që shkoni dhe në për to qendrat e strehimit. I po ne që jemi me fit vogël nuk mund të shkojmë as për çadra, as për shkolla. Unë për vete kam gjetë zgjidhje dhe shoqë që gjeta, kam shku me shtëpi me qera. Në mungesë të vlerësimit nga ekspertët, banorët janë të paqartë nëse duhet të vijojnë të jetojnë apo jo në pallate të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Të shih se do bëjmë paktën, ato shemet, ato shut paktën ta dim zëne, që të futemi mrena apo të ikim. Ta është pabanueshme ta. Kurse ajo Greqja ta është banueshme ta Greqja. Tani s'di ku ti thena. Pra, ekspertët e huaj ju kanë thënë që ky është i banueshëm. Është i banueshëm. Ndërsa ekspertët tanë kanë është e pabanueshme ta. Tu shtëpi kemi lejt. Nuk shemë pallate ta, s'ka mundsi. Zim që unë ja atë në fund gjithë po ikin. Ne na thonë prisni. Nuk janë sqaruar akoma gjërat të muj. Kanë vënë shiritat pallatit tim dhe ati tjetrit ati që është i misomamës. Pra pavarësisht se pallati është i pabanueshëm, ju vazhdoni të flini këtu në katën e Ku vete, ku do vete? Të gjithë personat që ka nevojë për ndërhyrje të specializuara maksilofaciale tashmë mund t'i kryejnë pranë Spitalit Amerikan 3 nga kirurgu maksilofacial, doktor profesor Nemekan Kenke. Ju lën shoqërinë e këtij materiali, bashkë do ndajemi këtu, mirupafshim. Spitali Amerikan 3 ofron kushtet dhe mundësit më perfekte për teknikat e ndryshme
dhe ndërhyrje të maksilofaciale. E gjitha kjo procedurë kryhet nga doktor profesor Emeka Nkenke, kirurg maksilofacial. Pika kryesore është se duam të arrijmë një rezultat sa më të natyrshëm, sidomos pas traumave apo trajtimeve të kancerit, ose kur na duhet që të ripozicionojmë nofullën për të pasur një funksion normal të saj, për t'i dhënë pacientit mundësinë që të përtypet normalisht. Kushtet këtu në Spitalin Amerikan janë shumë të mira dhe kjo na jep mundësinë të kemi një rezultat të mirë dhe në raste më të komplikuara, që është shumë e rëndësishme sidomos në moshat e reja, që të kenë një kafshim sa më normal, duke ndikuar dhe në zhvillimin e mirë të tyre. Shohim raste ku mandibula, pra nofulla e poshtme, është shumë e zmadhuar, defekte në lindje, e tjerë. Pra, këtu kemi mundësinë të sjellim çdo gjë në marrëdhënien e duhur për të krijuar një kafshim, përtypje dhe një të folur normale. Sigurisht duhet përmendur dhe deformimi i buzës tek të porsalindurit, që është një ndërhyrje e vështirë, por që mund të kryhet këtu në mënyrë të përsosur. Kemi një ekip shumë të mirë anestezistësh që kujdesen shumë mirë për pacientët. Në Spitalin Amerikan 3, profesor doktor Nkenke kryen edhe ndërhyrje të specializuara për pacientët me kancer apo tumore të ndryshme në gojë. Këtu ne jemi të specializuar për ndërhyrjet e pacientëve me kancer, për ata që mund të kenë tumor në gojë dhe në lëkurë. Siç kam dëgjuar dhe më përpara, ka qenë vështirë të gjesh një spital dhe një kirurg të kësaj fushë këtu në Shqipëri. Jam i lumtur t'ju them se tani ekzistojnë këto në Spitalin Amerikan 3, duke përfshirë ekipin anestezist për kujdesin intensive dhe ekipin e specializuar të infermierëve, që janë shumë të rëndësishëm për ta trajtuar pacientin në mënyrën e duhur. Kështu bëhet heqja e tumoreve dhe sigurisht pastaj mund të bëjmë çdo lloj rikonstruksioni. Treatment by the anesthesiologist.